Është okay. Faleminderit. Ju përshëndes të gjithëve. Në fakt do doja të nisem fjalën time sot me një shqetësim që besoj e kanë të gjithë prindrit në qytetin e Tiranës. Çdo ditë që çojmë fëmijët tanë për shkollë, nuk shohim as muret e shkollës, nuk shohim as oborrin e shkollës, nuk shohim as shokët e fëmijëve tanë dhe as mësuesit. E vetmja gjë që ne shohim në rrugët e Tiranës janë grabiqarët e policisë bashkiake. Ata turren që në 4 të mëngjesit. Në fakt, ai që nxjerr ato videot në 4 të mëngjesit, gjoja që del punon, nuk del punon. Ai turr policinë bashkiake që t'u vendos gjoba prindërve, të cilët parkojnë për të shoqëruar fëmijët e tyre në dyert të shkollës. Sepse është shumë e rrezikshme në rrugët e Tiranës që ti lësh fëmijët të shkojnë vetëm deri te dera e shkollës. Madje edhe atje duhet të kontrollosh të futen brenda, sepse nuk i dihet asnjëherë çfarë ndodh. Mund të jenë mësuesit ose drejtorët ata që u shpërndajnë drogë, ashtu siç tha edhe Besi. Grabiqarët e policisë bashkiake të Tiranës i ketë çdo mëngjes duke gjobitur çdo makinë, çdo prind që shoqëron fëmijën për shkollë. Dhe kjo nuk është vetëm kaq, kjo nuk ndalon këtu. Prindrit gjobiten edhe kur shtojnë ti marrin fëmijët nga shkolla, sepse nuk ka transport për fëmijët tanë në Tiranë. Nuk ka as edhe një lloj lehtësimi për fëmijët tanë në qytetin e Tiranës. Përkundrazi, u bie gjaku që nga vegëlia. Ajo që një tjetër çështje të cilën